ka vdekur në moshën 94 vjeçare Halime Krasniqi nga fshati Shkab, komuna e Drenasit. Ate quani nën Halimja ndërsa njihej për durte arta, pasi i qënte grad drejt shtatzanis në përmjet një procesi të ngjeshjes me sapun e ujë. Nën Halimja gjatë luftës kishte punuar edhe si mami për krah doktorit Ashtëndier, Lec Gradica, duke dhënë kontribut të madh. Ajo dikur për media të ndryshme kishte rrëfyer për punën e palodhshme dhe shumë të dobishme që kishte bërë, duke i dalë në ndihmë atyre grave që kishin probleme me shtatzënin. Pas luftës i ishte ofruar mundësi punësimi në spitalin e Drenasit, por se kishte refuzuar. Kjo pasi nëna Halimja kishte thënë se dëshiron të kontribuojë në mënyrë humanitare për të gjitha ato gra që ka nevojë. Varrimi i saj është bërë në Glanasil në varrezat e Lagjes, Karaqica.